Pașa zote ne can po, ce-i cum cit în foto. O, ce nione cu cucată ori păr piet. Oh my god, și cane și pe. Așa că nu-i scapac, mi-am frixul de oia, vala. Yo, përshëndet e shipe dhe mirë se erdhë te një loj eri horror shipe, që jam shumë fans i Fear Stuff Fathom. Ka orë shipe epizod i ri Iron Bark Lookout. Do me thonë shipe, nash të sinin tjenin se qonë kjo loj, i kena lujt shipe natë kësoj firmës apo që ti titullit. Do me thonë shipe që kjo është epizodi i katërt. Na i shipe kena lujt 3 epizod atë Fear Stuff Fathom, që se nuk e dini për çka po flasë. Që apet pja u kazoj, dhe me thonë cilat janë, adin. Këtu shipe kartë epizodi 4, që unë shumë shipe jem fanë se qësoj firmës e me të vërtit shipe i bën të loja gjota. Jo shumë kështu mi bën me pjesë, po i bën me një kuptim që të lojën shipe që pëlluj në na, është story që i ka ndodhë një personit. Se gati të çdo loj që e kum lujtu në të qësoj ju kum kalzu, dhe me thonë qatë lojën që e kini po që pëlluj, dhe me thonë që së që kina me lujtë qëtu, është story që i ka ndodhë një personet. Për shemull, ka mujtë qipe ty që pëm këshyrë. Ka mujtë me të ndodhë që kjo story, për shemull, që shikon të nejtë në Kosovë apo Shqipëri, u konë një vrasës. Adin se në Kosovë kësi rastën nuk ndodhën si në Amerika. Adin që si senet, do dhe story shqipe, që i ka lëzën njerës që kanë bjetu. Të epizodi ma parëshem shqipe, të epizodi 3 ka qenë ku une e kum pos një ex, një ish femën, që aje dhe me thonë më ka dosh mu me mbon për veti me zër. Edhe aje femë nëm ka ardhë mu në shpi me thik. Edhe thjesht u konë shumë e frikësh me loja. Kështu që që ku i kena, në shpa, që më do bom kje muzik marë, wah. Shfar muzik, do me thonë shipe që Home Alone është epizodi parë. Norwood Hill shkaj kje epizodi dytë. Carson House është qaja me qatë vojzen. Sët shipe kena Iron Bark Lookout. Kështu që shipe s'po hu pëmi shku, po ja bojna me njerë play new game. Fear Stuff Fathom, epizodi 4, Iron Bark Lookout. Maj i 12 shipe i paska ndodhë që ti djallit. Hej, e kun po që ti jetu dosh një submission për story. E kun po një person që e ka lujt lojen një YouTube, një youtuber që e ka lujt lojen Fear Stuff Fathom Carson House. Aha, aha, okej. Okay. Unë po thonë sa pëmojnë me një kun pas 24 vjetë në qatë ku. A peshe shipe, është një person që pe kalzën historinë e vetë. E aj personi shipe që ky që i bën loja, thjesht është doja rikriju storin që i ka ndodhë një të reale pja këthen loj. Okej. Okay. Po do këtë shumë e që dishme mja kalzue storin dikujna se që kam ka ndodhë mu. Okej. Okay. Është po thotë mirë që une peshpërndoj që storin për me e kuptu njerë se une... Më kishin thonë, jo, ti po rrenë, se s'ka ndodhë që kësen. Pasi që unë jem kon të ta kalzu të qëtë storin, po thot, u kon momenti maj frikshëm i jetës teme. Këshyre pe... O i shipe, kje lujat frikson o vlo ma shumë, se është e bazume qka i ka ndodhë personit, apo më kuptën, jo është kretë e vërtit, qka kini me po qëtu. Unë po thot, jam Jack Nelson. E kun pas po thot, një pun të vogël, të një park. Qytetit, e parku i qytetit. Unë po do të kumpunu të kula e flokës, për me mbikëshyrën duke të balin si loj shumari. Okej. Okay. E kum pas po do të një rrugë të mirë që e kum mujt me jetu me tu. Mirë po do të s'kum pas atë shumë pare për me mujt me shku në për restaurante, me ble rrobat mira. Se një maj ma që ku mujtë me bon, po thotë është me ble një rëvë për vete. Nuk i di që është kjo rëvë, shipe. Rëvëja po thotë ka qenë se një i vetëm që e kum posë në shpi. Nuk i di që është kjo rëvë. Në qëtë ku po thotë më kanë transferu pini outpostit të një vend tjetër. Okej. Okay. Kum shku po thotë të vendi rritash. Dhe me thonë ka qenë 2 orë largë duke vëzit. Do me thonë jem konë të vëzit 2 orë largë, po thotë. Ha! Që tash janë nisi loja. What? O,
Oh my god. Do me thon shipe une, ku shnum kon, tu vëzit me qëtë kjarën që orë siksi për qysh me thirme. Okej, okay, një mesaj i Kajlës shipe. A bën me dit ku shon ke Kajla. Me shpak shipe. Kajla. With that I called it back, how is it looking? Still on my way, one decided to pull off a flight tire on me today of all days. Isn't it late? If I don't start to death before arriving, I'll be fine. Did you pass Rosenberg yet? No, why? Okay, dhe me thonë që ke mëson shipe mutra jem, se foli dishka për babin. Apo mëson shfem na jeme, nuk e di shipe. Okay. Une po vazhdoj shipe me it. Okay. I lived a very solitary life. E kom jetu po thot një jetë thjesht, aden? Dhe me thonë, kuj shipe, it helps quite my mind, keep the memories at bay. Okay. Po thot, qështu një nga ma qitë, po thot, aden? Dhe me thonë, kjo djali shipe, qka i në të po, që tu ju thash apet? Okej, okay, një kamion. Okej. Okay. Po më vjen interesant be shipe qysh, I always love the great outdoors. Gjithmonë e kom dosh natyren, po thot. Kur e kom po natyren, që po më rrethon, shumë jem një, po thot, i lumtur. I lumtur, honey. Apet një mesaj për qasoj Kajlës. Kushon për që ke Kajla vë shpak. I remember this dinner while passing Roseburg. They have the best burgers in town. You have to try them out. I could really use a good meal before the stepping starts. Thanks. Okay. Unë pas ka shku shqipe Kajla dhe me thonë ajo nuk kem të di qka e kom shqipe. Ajo kom motra, femë, në gru, se di. Kena me kuptu. Më tha shqipe mu, une i kalzova që jem të shku të puna re në mal. Aja më tha, para se me shku tha në mal, nalu tha me një ven është një restaurant i mirë tha. Një restaurant tha i bëjnë dhe hamburgerat mirë. Nuk e di ku është qaj veni për hamburgerat mirë, po besoj më sënë që kjo qëtu. Aha, që? Okej, okay. Dhe me thonë shqipe qëtu është veni. Okej, okay, pelon kjarën. Pelon kjarën si qështu se nashtë asë skoj. Dhe me thonë shqipe që kjo është një furgon që e përdorin ata ku qkajnë rrug të largët. Wow, sa interesant, okej. Okej, okay, dollon për jo është ta shqipe. Okej, okay. A bën me pyt që të njerën shqipe qka po bën kjo? Ku ka të hongër hamburger? Onit... Aha, mu i me pyt shqipe... A për të pëlqen hamburgeri? E on shumë ven i mirë që kjo qëtu po thot. A je i rriti knena? Pi tham... Jam një punëtor i rritë që ky parku i qytetit. A i ke dëgju lajmat po thot. Pi tham qëfar lajme. Para disa jove po thot tre fëmi kanë humbë në park. Këtë lajmat e kanë qitë këton po thot. Pi tham une kur kanë dodhë kjo. Kërkush nuk e din po thot. Po thot këta zyrtarët për raportojnë se ata fëmijë thjesht kanë humb. Mirë po disa tjerë po thënë që nuk kanë që kanë humb. Diçka tjetër ka pas këtu me Dubai. Janë disa thashë thëme që po thënë që një krijesë i ka kap ata. Unë pi thëmë krijesë? Po, po thot një kësi Bigfoot ose Goatman që janë ata gjysë dhëj, gjysë njëri. Okej, okay. Unë e shqipe përshkaj, pelon këto me hunger, thjesht më kalzoj kjo qka po menon. Unë e shqipe shkaj të hoj një hamburger qysh kanë thonë këta, adin. Okej, okay. Oh, tën kjo muzik. Mirë se erdhe, qysh je, mirë ti. Ullu po thot ku dush, fajnderit, se shumë muzik o vlo. O miqë, të pëfë mirë o miqë, ha ha ha, ua mustejtë që ti hongë kësha, ha. Knaqu, knaqu, oke, okay, unë e po ullë nga që tu shime. Bile pesha dhe furgonin ka pak, adin mës për ma vjallë dikush. Okej.
A ban mja nalë zonën muzikës pak be? Unë jem barbara po thot a i gati me porosit. Po! Qka po dënë? Pe du një cheeseburger me pomfrit? Ose pe du një sandwich me... pe du një cheeseburger me pomfrit t'lutem. Hamburger ju në është maj miri po thot. A po dënë dishka me pi? A pe du një Coca-Cola t'mole? Dishka tjetër? Jo. That's it, child, Paul. Well, sounds good. I appreciate. Let me know if the food is done. I just let me know. Okay, find it. But thought, pushkoj po ta bëj gati. I always had this habit of peeing before it. Po mu isha mi kop senet. Nale be që Nale se bëha që kje koka të bon zonë, ha? Nale! Nale mërket muzikën? Okej. Okay. Po thot Shqipe duhet me shku në WC, po thot para se me hunger. One dhe shkojna në WC, e bojna qiqin, ha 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 ha. Masara, mjalshu uin. Veç masara uin, mjalshu. O, oh, që mërë tën këtë pshur? Oh, që mërë tënë këtë pëshur, lëshaja uin. Qaja. A bën me dit që kuj burri pës ka ardhë pi fermës o vlog, shërne? Pi fermës ka ardhë me këtë katsin këtu. Ok. Ajde, ama bën e mo sandwichin, oj vajz. Ec mo, bën ma sandwichin, bema këtu se ka me shku në punën e. Ka me shku në punën atje, a bënin që apotëm. Mas po ma vjell dikush Karen, ju ha për zxali. A, tja fuq që ati burrit. A, po vjen hamburgeri. Let's go. Bema hamburgerin. Beta o më shpecë jo mund tu shumë. Pa shafa majlën, ha. Bema hamburgerin tje vajz. Fajnë dhe shumë, ha. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. I figured it out before I had a meal like this again. Kur s'ko me ungur një qësi pëthot si kur tash një qësi hamburger. Ua, të bom fshin mirë bre, të bom fshin mirë bre. A pet më thiri kjo... Ku je po më thot kjo? Pi tham, jam këtu, jam të ungur pëthot, shumë hamburgeri mirë kuka. Aha, ky ka una majtë të shipe koka. Vesh pak, ajtë ma... Atë pëlqej ushimi, po thot kjo. Po, i mirë ke. A po dënë edhe ti të shka, po thot... Ajo, a po dënë me ta pru faturën, për me pagu, po. Okej. Okej, wave, ma përfa se mjohin a bit, okej. Kjo shipe mos është femna jem që ke kajla. Ok, që kjo shqipe ka una mojt, miqë skoti, ko ka personi, apo shefi që m'ka qunë punë. Po më thot, ti kje me mërrit premëtën. Parka je po thot kerin tënë, mëropa parkit. E prej aty po thot shkon në komë, edhe nje ke rrugën. Ok, po thot kushton 6 dolarë. Ok, pja jep shqipe 6 dolarë edhe pja bakshish 15%. Dhe me thot nuk e di sa i bjera, mo pja jep, ajt në është e gjuna. Falem dirë shumë, thanks. Okej. Na shqipe kena kry ushimin. Mi kalzu drejt shqipe ma ka... Falem shqipe, ma ka thëj muzika o burë. Se unë shqipe s'po kam qef me pos muzikur, po jam i koncentrum. Qërën e be shqipe qfar natyrë, qfar grafik bën që ke luja vlo. E bën një grafik o vlo për një me të fiksu shumë. Okej. Shqipe, po hi na dhe po ecëm na. Vesh pak. Dira qel, a e kom leon qel dira na? O vlo, mosëm ka indi kush këtu. O bur, mosëm ka indi kush këtu mrena. Dira e banjës po thët ka qen e mbyllur. Qysh mër e mbyllur? O, po s'ka indi kush në kërë mërë nona.
Aho, pasha lojn, a vlo, qysh më une tash me vëzit, tu e dit se dikush, oke. Okay. Oh, në unën. Oh, qysh ka me mdol pe për mosë, tash ka me mishti një, thot. I shouldn't take any it easy. Ah, në unën. E, cë mërë vlo, ku, ku, a që aty sun po del, a? Ah, super mu. Ok, do me thonë shqipe krejt që kje që ka pëndodh. On është krejt story atë idealit. A ideali u ka nëll me ongër hamburger. A ideali është u konë të vëzit për në mal. Apo më kuptani. Ora 8 i mromjes. I pas darkës. Ah. Naleve shqet muzik. Ah, ja nisi pak si mu. Po e nonën, ja ka nisi një muzik tash. I want to include the location of this park. Po du me dit se ku është po thot lokaci... But I don't want anyone seeking out the other horrors I've seen in this woods. Po du po thot me gjithë se ku është ky parki. Po s'po du me menu se që kam kanë kalzu për këtë parkin që është një park i keq. Vesh pak, o është që ky parki mërë? Vesh pak, o është që ky parki? A, po mdukët. Dokët që kjo është park, ishi pësë jam fërti sigur. O ne, o apet po du me këshirë banjo në vlo. Qyre be në unë më shil. E së mërë dil jashtë? Do me thonë shqipe une duhet me shku në koma, që shumë kanë thonë këta adhen. A që, Gold Creek Trail të shqipe, që shumë ka thonë shefi. Mirë, dhe me thonë shqipë une jem të punu të kjoj parki si mbi këshyrës. Qajnë këta mbetorina këtu me? Ok, do shta mi thonë t'i shka, adhen kështë, do shta me i thonë t'i shka t'fleq, këti po iq ma mirë nosht, pe di një shka po menej. Holy mother, you scared me, I thought you were one of them. M'ketut pi thonë mërë mut, menua se mësi njoni prej atyne. Po thot ky njoni prej kuj, njoni prej e bythe, njërave. May Lord have mercy. Për nërysha a muj po thot me ta po lejen t'lutëm. Dhe me thon lejen që jam une që punoj këtu. Pi thom une nuk jam kamper këtu që ku mordh me vizitu. Adhe në kitë se une punoj. Pi thom shipe une jam personi që jam transferu këtu për me punu. Dhe me thon i ri. O që një person që o a po që aty ndritore shipe. Pasha zutin, këshurin edhe një këthe në videon. Një person të gjoma. Për mas që ati e vlo. Se kje luja shqipe ka shumë sekrete që duhet me i këshirë. Okej, okay, po thot, nuk e kum dit, po thot që na në qëtë sezon kena me shtim punëtor të ri. Prit, po thot, ta kontrolloj. Kontrolloj, ta kontrollov shan nonën ku e ki sam ke tut mërë. O, vlo, e, thot, mi ka shtim bërën nonën, a pasha zutin e madhe bërë. Far njeri pushtër. Okej, okay, njeri po thot ti e mirë me shku. Ti po thot jetë të pënu e të kula 11. Aha, okej. Okay. Okej, okay, më falë po thot se nuk e kom dit që adin kena me shtim punëtor në këtë sezon me rëqesat. Okej, okay, i kena marrë shqipe qilësat e kulës. Më letë të hapit derën po thot. O, oh, hapja vorën vetet ma mirë. Shune shqipe tre fëmi ku pos kanë humbë, shikane. Që ta tre fëmin shqipe, për një me pos kanë humbë edhe një tre ole. A ma hape dirën, a? O, dirën ty... Pas e je po thot natën të punu këtu, on shmir po thot me marë ti një flashlight po thot. Falem dirit, për thonë.
Ki kujdes, po thot. Mirë se erdhe te Iron Barky, faleminderit. Kur të më rrinë, po thot, të kula jo të atje nalt, puna e parë që kime bon, është, po thot, shko të sistemi edhe raportaj e kohën, adin? Ok. Ok. Në që se të ndodhë, në i sen, po thot e ki një persona të jo, fërë dhaj është si punëtor, adin, të me thonë, fajnë dit. Ah, ma ka thonë flash... Emër? Ej! Emër? Po taja po thot vesh një... Po taja për një këshill, po thot. Kur, po thot, në këtë malin, mos shka me naj vend që nuk e ki punën me shku. Mos shka ma larkë se kula jote. E për thëm pse? Po thot, o është një mal i rrezikshëm, o king, o njeri, adin, o haver, adin, o bro. Ka, po thot, moca, arusha, o, s'po tutëm pja arusha, s'u në arush vet jam. Po për tu të mos nësh nëjmë bytës, o ti. Nasty business, okej. Okej. I thought he was trying to scare me, but he looked dead serious. Ku me nu për thët mos o të më friksu ky, a mu u ka dok shumë serios. Okej. Shikane shipe tre persona ku pës kanë humbë. Qumë për një me? Që kjo vajza pës ka humbë? Që kjo djali pës ka humbë edhe që kjo vajza apet? Oh my god. Shikane sa interesant shipe? Okej. Do me thonë, shipe, une duhet me shkuet të kula jeme, a? Po thot, jo, me bicikla, veç me kali, po thot edhe në komu në shme shku këtu. Pse jo me bicikl? I left my bag in the RV at first. E kom lonë qonëtën, po thot, aaa, RV! Aaaa, RV, jo, shipe, pithuj, kanë qati kombit. A din qaj furgoni që është kësi furgoni malë, që ati pithejnë ervija? E ku marru qonë të në që aty po të dutë me shku me marë. Okej, oh my god, zdi që më ka hinë sy. A din shumë jam të lytë me emocionet që t'loja. Jo, be, no, nësa. Para me në kur të mdel, tash dikush këtu mrena mu. 100%. Si mos del dikush, pi që tu në kryt e heke, be. Kryt be e heke, be. Okej, a bënë me ditë ku e kam qontën. E mora qontën, okej. Esë mërë dil jash, mërë budol. Mosë më shilë mërë dirën, dil mërë... Okej, nuk e di pëse son të dal jash të shqipe. Couldn't jive with the door wide open. Veshpak, a duhet me vozitu në tash, a qka? Veshpak, jo, veshpak. Ky nuk kon t'u dollë jashtë të shipe. Mos ka me bo në esen këtu në. Qa ka me bo mërë këtu? What? Oh my god, tash mujta me dollë. Tash mujta me dollë. Okej. Dhe me thonë shipe e kena edhe flashlightin edhe këtë qontën. Që besoj këta dyat kanë me mudosh, për me shkuet të puna. O... E jo bëhe në onën që farë loj o vlo. Ha! O bom... Qa u bom? Ora 11:30 si natës, kuj. Ah, kin... It was a long hike and it was starting to get cold now. Ja ka njës për thot mu bom ko gja mëromje, edhe ja ka njës ko gja ftof mu bom. Dhe me thonë të kula 11, a? Okej. Kuku, që shfrin ka era. Që shfrin ka era, o borë, kuku, e. Dhe me thonë tower... Tower 11 është qenej. Lazy Trail është qenej. Na kina me shku të kula 11, qipe. Living in a fire tower is not a glamorous job. Me ponu po thot të një kule zjarët nuk është e mirë.
Para mena po thot, mu kon vetën të njavën këtu. Nuk është një pun e mirë. Aha, kjo ku ka shipe kula e flakës, në rast se kallët mali, apo më kuptani. Ky djali i aja senda të stres të top of the tower. Jem kon po thot të shku nalt. Okej. Okay. Once you're on the top of the tower, your job is to look for files of anything of the ordinary. Puna jeme po thot ka qenë që une kur të më rinjë këtu nalt në kull, me e shiku po thot vendin më s'ka në e flak. Ajo thashi, po është që ke punë është me këshirë malin më s'po kallët. Që është për një me kjo një punë në Amerikë shipe që punoj njerëzit. Okej, okay, t'hina mrena. Okej. Okay. Cabin was filled with the aroma of wood giving me a sense of comfort. Kjo kulla po thot që e mkon unë aty po thot ka qenë një vend shumë i mirë për mu. Edhe një erë, i ka ardhë era drumë atin, dhe që është një erë e lezishme po thot. Okej. Okay. Ate pra, ato të në tash me shku e me raportu, apo që është më ka thonë kytë e kompjuteri. Aha. Radio equipment was sitting on a wooden table. Aha, është pak. Forgot to turn the generator on at first. Oh. Ku marru po thot agregatin me e call. Oh my god. Duhet me shku tash te poshtë me call agregatin që u konë që aty në fillim. Që po e majnë men shumë mirë që u konë që të poshtë agregati. Që? E u ben nonën që është të më friksu që ke luj me rëp. Oh bre, ku... Ok, ej, ej, ej! Mirë. Mbylle. E tash mujna me raportu, dhe me thënë kohen. Ok, dhe me thënë vetë për raportoj ka. Initializing, ok. Ok, dhe me thënë është to e raportu, shipe. Pasvortin. Ku pedi... Ah, ku pedi më rëmë që shumë pasvorti? Pasvorti... Taul... T A U L A N T. Ku pe dimër? Pasvorti on. Check the Ironbark Rules Flyer. Check the Ironbark Rules Flyer. Tower 11. Po thot pasvorti është mëson që tu dikon? Jo, ask for access supplies, send photos call Billy. Dikun që tu po thonë të është pasvorti. Shpak mërë tullo ma pet në kompjuter. Po jo mërë vlog tu. Dhe shpak. Oh, po mu isha me fulla? Ajo. Static. Jo mërë kur gjongë tu s'po mu isha me bon. Shpak mërë mërë. Absolutely no guess. Ah, sistem pasvorti, që ku po shkrun? Sistem pasvorti, on është po thot Ironbark. Tower number. Aha, numri. Ok, Iron Bark. Ok. Dhe me thonë, a, vesh pak. Vesh pak. Iron B R K numri 11. A, që? Rainbow 98, Windows 98, që në kuku, se i vjetë. Ok. K... Hello there, smile, you're just with us, it's here to have you met the most of your computer today. Unë e shqipe duhet me raportu më duket, apo? Ik beti mosom lodh. Ha. You guy, I haven't gotten your name yet. What is it again? Oh, okay, mthirrë shipaj pikullës tjetër. Tha ti je puntor i ri, a çu she ke emrin? Pi tham jam Jeki. I saw your light turn on. I gotta say, it's refreshing to see Tower 11 alive again. E posh po thot kulla që u dhez, atë më thot unë që jam qitu. Edhe ajo është pak më anë shipë sa ku ka puntor. Pi tham, kush je ti? Unë jam Konori, po thot jam të kulla 12. Unë jam të 11 që i kytë 12 që. Pi thëm, je konë të më këshyra? Normal po thot që unë të akumë këshyr vendin me të siguru adin dhe i të vjen të këtu. Anyways, what brings you to this towering paradise of ours? Qka të ka shtyn po thot me ardhë të kjo vend një unë këtu? Pi thëm, i që vesh ku me ardhë me e ndryshu pak punën adin, pse ju?
Pi thëm jam një transfer prej Iron Horse. An experienced comrade. I can see why Mitch picked you. You got a fire going? A ka ne flok, po thë tani ka ti, jo. Get her lit. The temperature is about to plummet. You don't want to sit through the storm, shivering. Shka po thët dhe ze flokën, sepse do bënd shumë ftoft, po thët edhe... Aha. Shpak. Aha, mos ashtu më thonë me dhejz këtë... I don't see the smoke. Did you light it up yet? A e dhejze. Ska drun. Wood stove should be around the entrance. Get her lit. Aha, drun... Drun po thot ki... Drun po thot ki e atje pusht. Në fillim derës. E konori po thot u kon tek radioni. Aha, është pak se më pas ka thirë kuj. E mërë? Pithom, s'ka drun, pithom. No firewood. There must be plenty in the shack. That's all Marley did. Po thot, ka plot drun, po thot. Mu që shtum ka thon Harley, Marley. Unë e pithom, kusho Marley? Stamper, who was in the lookout before you. Marley, ku ka shqipe personi që ka pënu të qkyve një para mije. She was... one gritty woman. Ka qenë një grue, po thot. Okej, okay, grue ku ka kon. Anyways, you better get that fire going. You don't want to sit through the storm. Shka po thot ma shpet bën drun, po thot se ftoft bënët. Gasoline must be in your cabin, but if not, you can always grab your supplies from the storage shack. E ki po thot e atë konten e benzinit aty për me kalla, den. Konten e benzinit e po, shun e ku e kam konten e benzinit. Qa e ku është? A mom duket... Aha, okej, okay, vishpak. O vlo, ku me lon qonten une? Apo mu isha dhe qishtu me lon qonten? Okej, okay, me lon qonten qitu, pra? Po shkoj shipe po është edhe... Po marr drun. Po qaj na drun shipe. Dhe me thon drun qe ku po s'ka. Aha. Qe ku ka drun. Drun që tu mundet me pas, ha? Qe mërë drun plët po s'ka. Edhe mirë, atër pro po shkoj na. Ku ku benonën qfar mali. Shumë një mali frik shumë, ha? Ua. Okej, okay, po shkojnë ashtu pe vendosëm, bro. Bëllat dhejra se ftaft. Vendasi gasolin. Gasolin, shka ma qani, na? Merë shkrepzen, këtë farë që briti me shpare. Open, close. U dhes, pa shafa majlan. Ah, I see it. I see the smoke. Po thot, ta shem të po tymin, po thot, atje, po s'ke kallë. Nice to see Tower 11 alive again. Po vjen mirë, po thot, që edhe ti të kush është të pënu të kula 11, po thot, se s'ka pënu pi moti. Did you report for the night yet? A ke e raportu, po thot, për sot, atë notën, që është gjithë shka në regull. Aha, okej, okay, atër pra, talon që tu këtë që britin. Dhe me thonë, duhet qipe me raportu, a? Është pak. Did you report for the night yet? Better get to it then. You don't want to disappoint Mitch on your first night. Po qysh me raportu, mërë burë? Temperatura. Ku për di mërë unë sonë temperatura? A, që më kujpos kënë këtu, a është ora shi, a është nëzet, a është mumrim? Ku për di mërë unë e? Ok, mos pëm një mën që ky. Qysh mu i me ta nërgj ditën, po thot. O... What? Sva di mër vlo, këtu pëm thot me Fahrenheit. Sa është temperatura këtu mrena? Sa është mër vlo, 4... Jo, 5-10. Shpecia e frymës 10. A është, po thot, pithom është mjegull, ka pak. Sa njerës, po thot, ka në ardha ty kësi hiker 0. Edhe kush e ka raportu, Jakey, une, submit. Dishka su konë regull, po thot. Se bre, 44, 11, cloud. A është mirë tash. Është pak, më vlo, date vlet. Ajde të tabojna që ka s'ka kërgjon, as deal, as shi, as kërgjon heq. Claire. Dhe shka son regull, 4, 8, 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
What? Vesh pak ta bojna wind, s'po bon, rain, s'po bon, heat waves, s'po bon, blizzard, s'po bon, thunderstorm, s'po bon. What, bro? As njona son të bon. Vesh pak mër vlo. Mës jem që ta, kjo është komposi. Vesh pak e kjo komposi. Kompose që kam kalzon mu nuk e di. Që tu pelojna. Këta janë dylbijet, ha. O, be që kjo shumë keq janë që tu, vesh pak. Ajde ti që tu. Që ta dylbijet. Vesh pak. A mui me këshyrë në isen. Për këto naltet jo, ha. Ok, nuk e di qipe që më puna këtu në dylbijet. Vesh jam të dit. Pelojna këta që tu. Që kje senja që kamë mërë vlo. A, son shtu frujera. Që, nëtës 18. Po qa që vlo në e di e shtu pa porës 18. Po s'po bënd, nuk e di. Vesh pak. A, më son që kjo temperatura, prit. Dhe me thonë 40. Son shtë mërë vlo. Prit. Kuj lash që ta dylbijet mërë. Së jam të mujt me e po vlo se sa është. Da me thonë është 49. Ta pak pare se mu bon 50, apo? Da me thonë 49 kuka, okej. Okej, oh my god. Da me thonë temperatura 49. Është të frujera, wind ka pak. Ajte tash? Jo. Cloud? Jo. Mist? Jo. Okej. O zët shishyr mu. Copy, new guy? Po. I think I'm gonna sign off for the day. Tower 12, signing off. You have a good night, new guy. Okej, unë po thot e kum kry punën për sot, natën e mirë po thot, unë e përshkën shpitash. Don't let the bedbugs bite. Okej. Da më thonë shipe ky paska shkun shpi, da më thonë unë qa do të me bon shipe tash, besaj që duhet me fjetë. Okej, po bina me fjetë shipe. Ajde, mo ma në fundë, mo se në ka lullë, mo pasha Allah shipe. Or, oh, 3 gjys i sabojt. Jam të një dishka të radione. Qun kom. Jam të një dishka këtu. Në 3 gjys të natër. Connor? Në ka arë shurra, po thot. Merë flashlight nëse s'po shijet. Kallë mërë dritën. Qashtu, merë flashlightin. Ja, bën me dit ku e bën shurën kjo. Për jasht, ha? Oh, no, no, nja, kosha. On my first night being out of my cabin give me a strange feeling. Natën e parë, po thot, kur këm doli jasht kabinës teme, shumë dyqysh jem friksu, po thot. E ku me bën shurën, mërë? A që tu bebojka? Haha, pikë të naltit pe qënë shurën të pusht. Ajtë se s'ka lidhë se në malje të ke funit vla. O, që një njëri që ati pusht. Që në shqipe. Që në shqipe që aty një njëri. Ka una mojt. Pa, që, se s'u po mojnë. Ajnë të e poj shqipët e mija. Që në ku është. Aje shaja jam e në mes, rrejthë. Që në të mojt. Ka una mojt pusht. Që një njëri të më këshyr. Vesh pak shketi marë dylbijet. Prit. Merre. Shikane një njëri që shpo ma bën me drit. Shikane. Pasha zot e na ju thash. Shikane. Ajo thash e shipe një njëri. Ta mbillet derën. Talon që tu flashlight e na t'ja fos gjuma pet. Kuku shipe. Ej një burë na ka bën me drit. Oh my god. Nota e dytë. Okej. Nota e 2 qipe. A, mëngjesi. A, kur që është mëngjes, po thët edhe e pi një kafe që shtë. Oh, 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 farë lezeti. Oh, pije kafen, pije. Oh, oh, oh. Oh, yes, baby. Oh, një kafe me sa ba që është kanë, bre. Ah, knaqë shu. Qitë në foto, po thët. A, me qitë pomje në foto, a? A, shumë pomje e bukurë. Pije kafën. Pije ma shpet.
Pije ma shpejt. A pet foto me qita? Ta shpeqesëm shipe qështo. A e piti mërë më kofën. Okej, okay. E kena kry shipe pauzën. Gjuj e kofë. I threw me to the tower. E gjuj të po thot filgjonin pikullës. Okej, okay. Ta është nam duke shipe. Copy? Ah, check Conor, ja pet. This is Connor from Tower. Okay, tash do të më shko me fol me Conorin, ja pet. Tower 11, do you copy? Ah, jetëm ni, po. Son of a bitch. Ah, po shamër po shohësh? U kurv. U mut kurvi. Son of a bitch. Excuse me? M'fal? Nobody bothers to get a camping permit these days anymore. Do you have eyes on the smoke north of your position? A si tu e po, a më shojti, po thot a si tu e po, po thot që është call një vend atje, a? Është call një vend, nale që të radionën vë. Është call një vend, o, shikën atje. Po thot e kun po një tym, po thot. E që kam i bon në tash tymit? Vesh pak, e që kam i bon në tymit, mos më thuj që duhet unë që atje me shku. A din sa largë, vesh pak. A, pe konfirmon. A i te po tymin, po thot. Po. Shka të folje me to. You spot that white smoke up po. It appears to be in the Lazy Trail sector, which is not a registered campsite. Onsh po thot shumë larg, nuk është e regjistruar. People like that don't bother to clean up after themselves. Fire risks are high this season. Mind checking it out? A, po dën me shku që atje me këshirë, po thot. Pi thom, onsh të sigurt me shku. E merë po thot spray në arushës edhe jenë në regull. Stay safe out there. Don't forget over and out. Oh my god, merë spray në arushës. Vesh pak. Spray në arushës. Merë që të flashlightin mas pare. Ah, që spray. Ah, për mi qit arushës në synë që se na sulman. Vesh pak. Mosëm thuj e vlo që në duhet me shku qatjetash. Ah, sa largë. Vesh pak, më duke qipe duhet të ne... A bën me di qkon që... A, Phil John i pinalte që e kom qit. Dhe me thonë këtu është për me shku që aty. Unë e qipe më duke tash duhet me shku që të pusht. Edhe këta është më kalzën që duhet me shku ka una tjetër, më duke. Që, tash më thot për me shku e te gold... Apo, umër? Që ne, apo? A mo, ka arush apo thot këtu, shikane? Ah, me bo me mdoll naja rush, ja kun kajt nonën me sprej syve. Ora 8 e gjysi mromjes. Ku be nonën u bo sa shpet mromje? I follow the trail that lead me to the smoke. Jem kon të e njek po thot vend e rrugën për me mqut të qaj... Dikush bërtiti. Dikush ka bërtit shipe. Dikush ka bërtit që të pusht. Kush ka bërtit? A, që pi që tu ko ka të ardhë flaka? A, tash më ka ardhë mesajji femnës. Okej. Okay. A je mirë, po thosh, shpresoj se gjithë shkon është mirë. A jam mërë vetën e... Dikush është u fishlu që nena. Dikush është u fishlu që nena, o burë. O, oh, dikush ka që aty oj shipe, pasha zote, që... E, pi thëm, kush është aty? S'pa fol kërkush. O, është dikush aty? S'pa fol kërkush. There are a better... Okay. Okay, ma ne s'pa muj me shkua. Vesh pak, unë më duket... Duket unë...
son, po mu isha shipe me kalua nej. Që do me thonë, unë tash du të mu këthuja, qka? Êshtë pak. Apo mu i, ja, knina s'mu i me shku, besoj. Êshtë pak, më vlo, qonë kjo sen. Ma ha. A, uj. Had to get water to put it out, aha. Du qipe me nol që t'flokën që e pas kanë kol, këta. Aaaa, se dhe me thonë shipe të kjoj mali nuk duhet me kol zjerë, ma po më kuptoni shipe. Sepse është malo vlo. Nola. Nola flokën, okej. Merë tash këtë sprayin. E tash besoj mujna më këthuj për në shpi. Në mumë shë më këthuj mirë o puna. Tash nga del dishka dhe nga hanë. O, dilni se me këtë sprejn guj, ja ushtin. O, pasha zotin t'i kushon që aty. Oh my god, ora non t'i mëromin, so. As I hike back to my tower through the dark, pas jam kon t'u ec, po thët t'u shku të kul a jem atin alt. S'ku mujt me e shpjegun djenin se dishka s'u kon mirë. Menja jeme së nëm ka një mu hiq për me menu se që ka ndodh. Që ka ndodh, mërë? Aha, dhe me thonë pës në mërinju në të kula. Oke. Oh my god, shive. Oh, me këtë spray në guj, kom ja ushtin. Apo nini që abjo thonë. Kush do që është të kjoj veni, spray në guj ja ushtin. Agregat? Oke, para me nani shipe këtu nalt, mu konë dikush të mprit. Oh my god, bro. Ape dirën, bjule. Laje, a hetë të report të Connor about the vacant campsite. U ka ndosh po thot me i tregu Connorit se qka ka ndodh. Connor, a je këtu? Connor, a je këtu? Loud and clear, new guy. I was just cooking myself some hot... Po, po thët jem kon tu gatu dishka, ju mor goja. Ti kalzej për campsite-in. Are you kidding me? A i të baj gora? Son of a bitch. Aha, po shohet. They never learn, do they? A kur s'po mësejn ata, da me thon kinë se mës me kol zjerm në mal. Qka po menon, pi thom? I'm sick of these bastards. It's unbelievable. Jam smun, po thët për qytyn e bastardave. Ashtë e pa besushme, pi thom. A ndodh shpesha? Po thët që të muj vesh 3 herë kanë dhez flokën që i bjerë shumë shpesh, adin? A ke po dhe najsen tjetër në malë? Pi thëm, i kom një disa bërtit me. Nashta po thët ka qenë kësi dhejlpën, se dhejlpë nga të bëjnë në qësi zonë, si kur të njerit, po thët. Unë pi thëm, jo, ka qenë njerit që ka bërtit. Talking about new guy, but I heard from the rangers that a lot of campers have been flocking to that area lately because of the disappearance of those three kids. Nuk e di po dha çka e to ful, po kom dëgju thash e them se disa shumora që kanë ne te ky vend i kanë humb. Pi tham edhe fëmi kanë humba? About a month ago, they were hiking with their families. They went off the trail and just vanished. No trace of them since. Para një muaji po thot një familje me ata fëmin kanë humb. Kan ardhur te ky mali edhe kanë humb. Pi tham çka i kanë ndodhur këtyn e fëmijëve? Po thot nuk e dim që ka i ka ndodhë fëmijëve, amë prindit e tyne po thojnë që një fishlim, dikush i ka fishlu edhe ata mas fishlim mës kanë shku edhe... People have started spreading rumors that the area might be haunted by some entity. Njerëzit po thojnë po thot që ai ven një është diqysh i pështum për i drejshneve. It's crazy, I know. You would think these rumors would scare people off, but apparently it's been the opposite. E di po thot që është thashe thejme adin kjetë se këta se në të vërtit, a vesh në film, a janë amë nuk i di. Sometimes... Well, at least now you know why I'm right. I gotta contact the authorities so they can take care of this commotion first thing in the morning. We can't tolerate these goons anymore. Okej, kom i kalzu po thot autoriteteve të larta për qëton që ka ndodhë të tia, din për me ardhë ata këtu edhe mu marrë për qëton. They find them. I'll personally make sure they never set foot in this forest again. Kër ti kapin policia po thot ata, mo kur s'kan me ardhë në malë ata. Pi tham okej, në regullë. You be safe, new guy. Over and out.
Je i sigurt, po thot, mos u mërzit ti atin. Okej. Okay. Okej. Okay. Do me thonë un tash, u a pet noto, po tash du të me fjet, ha? I was too hungry to go to... Aha, jam i uritur, po thot, para se me shku me hungur diçka. A ka diçka... Ah, pet mesazh femna. Oh, ja kum qu mesazhin, po si po s'ka shku, s'ka val mër këtu në malin me. Lazonia po s'ka bon kjo. O vlo, pasha zotin shqipe, nuk e di ju apet dëgjani, une jam e në dëgju se valla dykush është të fishlu e për jashta. Me çka dush lidhëm, se ju jini pa në dëgju se në ashta të mëkshyrë. Vendësni në dëgjusët. Valla dykush është të fishlu për jashta, nuk e di. Ok. Të marrë me ongër dishka, edhe të shtin, është pak, qysh mi shtin, aha. Qysh mi shtin mërë. Është pak, qysh me ongër be? Pa, makaruna. Qysh me ongër o burë? I threw it off the tower. Nuk e di më vlot, qysh me ongër? Oh my god, bro. Ah, at this point I was starving. Vesh pak, mos muaj që tu me vendos. I had to get all the greatness Kyla's recipe asked for. Aha, duhet me e bon krejt, që kam ka shkryt kjo mu. Për me mujt me kryu lasagna. Aha, dhe me thonë që kam ka shkryt kjo. Dhe me thonë pasta, marinara sauce, vesh pak pasta. Aha, pasta. Pastaj marinara sauce. Sauce të marinarës. Nuk e ditë cilon është marinara. Ah, që marinara. Pastaj peperoni. Si loj sojuki. Peperoni. Kjo është baked beans. Kjo është misha. Jo, kjo mishi zban. Kjo është mishi tjetër zban. Vez nuk ban. Mozzarell. Po. Edhe patligjona, apo domate. O, be, a, peperoni që, edhe patligjera, patligjera. Jo, kësi peshi s'pëllu. Ku janë mërë patligjonat, a, që. E tash me shti në furë. E, o, be, mikrofon, që si e mirë, heç di shka dhe ti potutësh. Potutët i mikrofoni, ishi be nuk i di për shka. New guy, you there? A, e këtu po thot konori. New guy. Hë, konori më thiri. E, qka u bom, pi thom? Just reported their ass to the authorities. Ja, e ku më raportu, po thot, te policia që do. Pi thom, qa kanë thonë? Don't worry. Forest Service Agency will take care of it first thing in the morning. Më stanin po thot se nëse në mëngjes kryet kjo punë, më thon vina ata dhe mbi këshyrin venin kryet. Okej, okay, pi thom, u qetësova mo. Hope they can track them down and give them peace of mind. Okej. Okay. We'll keep an eye on things from here. Stay vigilant for such smoke moving forward. Okay, po thot edhe shikoj përsëri ti mos po koll edhe ti të kush zjarmatin. Okay. I don't see your name here. Did you report for the night yet? You better get to it. I know it's been a tough day, but you're doing an excellent job. Go over 12, signing off. Over and out. Okay. Po më thot, okay, vesh pak. Ta ikim këto ballmo. Aha, alo, po thot është oazi, okay. Tashun e shipet duhet me raportu përsëri. Ta këshyri sa on shtu fry e era. Era on shtu fry 21, ha? Era on shtu fry 21, temperatura on shtu 50.5. Do me thonë, temperatura 50.5, 21 on shtu asi, 0 kësi, on shtu raportu gjeki, edhe on shtu po thot, mirë, super baby. A peshe bet që une bëj pun të mirë, beja hëngë isha zemlën. Në bon edhe lasagna. Ua ta unë kësha shpirtin e lasagna, s'ku mi hëngër mërë. Kam qef me hëngër të shtroti, po thët. Po hapre të shtroti, be. Po hape lasagna këna që bre. Hape. Hamër.
është pak pësë. A, o, sa lezet e hojka. Jo, benonën që po mështinë edhe mu me hunger. Ha, ha, të bon fëmirë. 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 Ha, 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 mushu, mushu ketë. Ha, sa të dushë. Mushu plët, me ha, benonë, qërë. Full jam, po thotë. Qysh be full je, besu në pehanë që ato, ha? Ani, atë është tje për në furë. Shtë tje për... O, duhet në frizë me shtim, po thotë. E, që? Ta është mujmë ja fut gjumë. It was getting cold. A, duhet, po thotë, me shtim drumë apet, sa është fëtëftë. Oj, njënën ja kojsh, ata është apet, duhet me shku push drumë me marë. Hu, bre, njënën sa frikë me dollë për jashtë, ha? Hu, hu, ba në mërë borë, mërë se po ta pëshori burnin tonë, mërë ti po tukë dëshë. Es mos o tukë, burë ja tukët jashtë me dollë. A tutët burri me dollë jashtë. Valla, tutët edhe dhijët. Ja beses tutët burri, oti, burrat janë, oho, burri janë i furt, o shak. Sko si burrat, pa. Kush është të fish lube nonën? Oke. Okay. Nuk e di ku shon të fishlu shipe, une po shkaj nalt. Një të fishlon ku shdo. Une e kam punën teme, aj një të fishlon. Që shdo një të fishlon? Mirë. Mbylle. Nale këtë farë. O! Që shto? Shti një drunt. Qa ashtu, që ti pak si? Qa ashtu? E, qebe, o, shipe, o, ma dobe mu. Ma dobe mu bjetimi. A bën shipe me dit pse nuk janë roletat e lëshume? Po menej, a kum pos roleta në fillim kur ku morë të që kja dhumbe? E, tash mu i me fjet. I was close to birds outside before heading to bed. Gjithmon po thot pare se me shkun shtrat i kum byll dritarët pi ashtit. A thash? Bësh pak, qysh, qysh? I always close the boards outside before heading to bed. I always close the boards. Bësh pak. Gjithmon i kum byll boards atë po thot. Bësh pak. Për cilat boards a ka fjollën be? Bësh pak, merë flashlight e mlo. Për cilat boards a ka fjollën be? Bësh pak. Aha, që ta senët. A thash, që ta. Aha, okej. Veshë kja së pon bëllë ka, okej. Bëllë. Bëllë mërë. Bëllë e lekto. Edhe që kja. Bëllë mërë mo. Bëllë edhe dërën. Atër pra mujnap me fjet. Oh, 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 oh. Lezet lëk, o lezet lëk. Mu kënojt që duke fjet e rëshqipat e mija. Ora 2 që si notës. Im pas is... I was woken by some feeling. Po thët jëm që notën me një ndjen se dikush është ofër meje. Oh, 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 oh my god! There was something very strange about that night. Qumre, dikush është ues për joshta. Fshje, oh my god. A! A! Mërdi gara, mërdi, mërdi. Bro, a duhet une me nejt që tu, se pasha zotin, qyre shqipës për duka me full se mikrofoni për më dëgjuhet krejt. O vlo, a më dhe ka ke dikush për jasht atu ec. Ta shtë për dhja mu qu pi krevetit. E o zotin mal.
Vesh pa, ka me dal për jashtë, që ka me bo, me shipe? Me shipe, dikush është për jashtë, o burë. A me raportu të Gregor, të kuj, të konore? O, oh, s'po ma qelë, as kuj. Po më thot, me fjet. I felt a presence outside. S'po muj me fjet, po thot, dikush për jashtë, o konë. O, oh, bre, qysh me qelë ti, rëm. Oh my god. Shikon e shipe qkam kalon para derës. I didn't know what to make of... S'kum dit po thot në qëtë moment qka me bo. E, Sani vetën po thot qka ku menu u kon me kontaktur e atë konorin. Bëllet derën. Kallet dritën. Me thirë konorin ma shpit. Mi thonë o konor. Pi, e, qu pi gjumit. Qu. E, më duhet me full me ty urgent. Hello? A, din po dhët në qëfar vakë t'jetë të më thyrë. E, o është dishka jashtë meje. A, s'ke mujtë dhej nesër me prita? Mi, e, mi full për qatë skeletin, për qatë kryte, për qatë skeletin. O, po thët, mësi këshur këto sene, po thët se dikush o është të lujtë naj prank me ty. Pi thëmë, qka në që se së është prank? O, o, këta fëmin po thot këshurin shumë filma horror edhe po bëjnë pranka. Pi thom, kjo është shumë serioza, nuk po kupton, or mut. Po thot, leje po thot këto, haraje son shumë vonë po thot tash. Okej, po thot, nesër në mëngjes ta qaj dikon aty të ti me këshur qka ko. E, sa për tash po thot në bylla dirën me qels edhe rrin aty mrena, dhe? It'll be morning before you know it. Gotta get some sleep, Jack. Okej, okay. Connor didn't make any sense. Connori po thot nuk u kon hiq sens, m'ka thon. But there's not much less I could have done in the dark. S'kon pas tjetër qka me bon, po thot natën. E, ta mbylla dirën. O, mbylla dirën, o, Kali! Me qka me mbyll dirën? A... Kjo dira ndukot nuk hapët prej jashtit. Shikon e shipe? A pëshe, dira vesh pi mrena hapët. Pi jashtit du t'me pas qilsin. Dhe me thonë, që se une e mbylli, on është automatik mbyllet. Me sa po muj me këtë, okej. Okay. Oni atë e pra, pjafus gjumë. Kuku, shipe pasha zotin diku shukon për jashtë atë qëtuj. Valla, une e di. Nisen i zi jo bur. Nota e tretë. Ditën tjetër jëm qupi gjumit, që më konë shumë i sigurët që se qaja not, u konë ondër apo shgondër. E, konuri më ka thonë që është prank, po thot. Mirë po, tjetër shka u konë qatë not, po thot. Nuk u konë prank. Dishka u të ndotë të kjoj pylli, dishka që dishme. Ora tete gjys i notës, apet, që shbe i notës. E, dhe me thonë me dylbije, po duka me këshyra. I occupied most of my days either with a simple maintenance in and around the tower or by scanning the densities of trees all around me. Kuku, qfar dylbije o vlo, kret. Aha, po thot, çdo not, po thot, unë e kom dol qështu për jashtë, se atë notën që më ka ndodh, jem kon shumë i friksum, po thot. E tash, po thot, vesh i kontrollojsha, po thot, pemat, aden, për jashtë. Qa kemi kontrolu pëmët më vlo. Ajde balmo, balmo leje. Sëm po muj me eko vlo, sëm po muj me eko këta dylbijet. Po duhet pa tjetër me këshur. A më s'ka na i njeri që ati po ishte speshabe? S'ka be njeri, s'po shone. Sëm për muja vlasë këto me ikë. Nuk e di. Êshtë pak më vlasë. A, për muja isha mi pastru dëlbijet. Këshyre mëre? Për muja isha mi pastru dëlbijet.
isha mi pastru dylbija se ku kanë bën pak si bër si ndotura. Aha. Oh, shikane, shikane, shikane. Një dritë po fluturon përpjet. Ha? Shikane, shipe që atje nalt. Tash am duko duhet me shku me kontrolu në qatë ven apo duhet mi kalzu këti konorit. Vesh pak shipe ti kalze këti konorit. Hello? Is anyone there? Përshëndetja, është dikush aty? I need help. Duhet ndim. Please, someone answer. Lutëm dikush mu përgjigj. E kushon këy mërë? Ma i paranojsh me të këto se do përfasit të ndonë. Aha, po më thot me mbyll dirën. Hello? Can anyone hear me? A, po më të gjënë dikush, pi thëmë, po unë e jam JK, kula 11. Ah, thank goodness. I'm lost, and I'm really starting to freak out. Ok, ky shipe koka një person, jo konori, një person që përskarë në malë, po thot, kum hup, jem, e kam hump, edhe po thot, jem tu u friksu shumë, pi thëmë, qka pëndodhë? I don't even know where to start. I went out to explore the area and lost track of time. Po thot nuk e di çka unë jam, po thot një eksplorus, kum dal me shëtit në përmal edhe thjesht kum hup. And now it's dark and I can't remember the trail back to my truck. Po thot është vull tash edhe s'po mujas me e po rrugën kash për më kthy te kerrjem. I think I'm lost. Po thot kum hump. Po thom shipe ku je tash për momentin? I'm in the middle of the woods. On this trail surrounded by trees, everything looks different at night. Jam po thot me një ven, jam i... me një mal, bor. I thought shooting a few flare gunshots might get someone's attention, but no one's come aha, yet. Aha, po thot une jam qaj që kum gjujt me një zjarë për pjet. Ah, me atë flare gunin për me bot drit. All it did was light up the trees and make everything look even scarier. I just want to find a way out of here. Pi thom shipe, a e din rrugën? Se çka po shkruaj diku këshyre venin, a den? I'm walking towards west right now because I remember walking east when I came here. I remember passing a small stream earlier. Okay. Oh, thank goodness. I see it. Okay, man fun jam tu po thot. Pi thon çka është? I'm at a trail intersection now, but I can't remember if I should take the right trail or the left to get back to the trailhead. Can you help me? Aha, jam çati po shipe, a din ç'është rruga për me shkuar ne edhe rruga për me ardhte unë. Aha, tash une e djoth asosh për me shku anina, mojt asosh për me orte une. A mu s'po di qa mi thonë o vlo, s'ko, shipe pjakalzaj me orte ka une. I knew it! I thought I looked familiar. Okay. I couldn't have trusted myself with this decision. Thanks for helping me through this. I'm right here! Po thot, erdha. Mi thonë, qka? I hear you. Jam tut ni, po thot. I hear your whistles. Jam tu e një që e tu fishlu tipi thot. Po më thot. Oh! Po më thot jam tu të një që e tu fishlu. Unë në faks jam tu fishlu. Mës e kanë zonë qaj personë që fishlu i ke për jashta. Pi thëm shipe, nuk jam unë e aji. What? I see you behind the trees to my right. Po thot qysh po thot. Unë jam tu të po thot ty për para me e je po thot. Oh, pi thëm unë e si jam aji. You're freaking me out. Oh my god, ti kusho të trokit? Oh, fshiu, fshiu, fshiu. Oh. Dikush o të trokit. No. Me shpak, po qo në adhe pja hopi dirën. Qyre mërë ky... Ape niftin këto? Ky atje në fillim të lojës që më ka thonë ky rojtari. Po thot pse që ka qvun e qele dirën pi moti po thot. Jëm të trokit pi moti po thot. Pi thom shipe jëm kon të u marrë me një person që ka humbë në malë me qato që fulla tash. Në qëtë vakt po thot ha? O zoti malë po thot, atë në zoti pastë më shirë. Okej, okay, për nëshe po thot, ta i ke marrë të gjitha supplyat këtu po thot, adin këta, senet, drunë të këta. Merri po thot që ta t'i kumpru ty si, adin, supplya, shipe, thjesht, për me mbjetu, ose ushim, ose nesen, okej, okay, pi marrë. Po
Po më thot, qka je kom të bon aty, po thot, natën e kalum. Unë e pi thom, qka e të menu? A, në veri, po thot, qka e kom të bon aty? A din ajo floka që u kolë për pje, që shkove me qituj? Unë e po thot, nuk kisha shku që atje që shke shku ti, po thot. Pi thom, më kanë thonë pa tjetër me shku atje me hetu që ka dol qaj tymi. O, zotim. O, senet në biznes i keq. Arusha ka dhe moca tigra. Ki kujdes, po thot, që anej me shku mo, po thot. Okej. Okay. Rri, po thot, ma larkë qasoj. Ma larkë qëtyn e vendeve. Po thot, ku më dëgju për ty edhe që jetë u friksu ko qasi shumë, po thot. A është gjithë shka në regull. Pi thom, shipe, mi kalzu shipe për qatë skeletin që e ma kanë qitë para të irës, ose mi thonë që ja besen, adin mës mi kalzu. Pja kalzu shipe të vërtit, se në është ta mundet me më një mu kjo. O, zoti pas më shirë. A e ke qitë në foto, po thot. O, ku marru. Pi thom, as që ku menu me qitë. On është ma mirë po thot që une e ti mës me full mu për këtim po thot, se adin... Okej, okay, on është bon vun po thot, une përshkaj tash ti po thot rritu. Okej, okay, fajm dejt për qëta që mi prune, pi thot. On të shku për një met e pusht. A, on të shku për një met e pusht. O, oh, komet këshyr, o oh, thij, komet këshyr, qëtë synti, të ti ikam. Të ti ikam synti, o qen, okej. Okay. Këtha unë djathas? Okej, okay, mirë. Mos o diku shqita? Jo, okej. Okay. Bila deran, vendose këtë supplyin që të, edhe futja gjumë. Ajo, du... A, du të apet buk me hunger. Pune e kam lasonjen, bima lasonjen. E, kam lasonjen unë e tash me hunger. The fu... Ah, ushimi ftot. O, po dan me nëzej kjo. A, va. Ajt, nëzeje. Ta pres... Vesh pak, a du të apet me raportu, a? Ndo këtë apet duhet me raportu. 25, ha? 25 kjo, temperatura 56.1. Të me thonë, temperatura 56.1. Këtu 25. Number of hikes assisted 1. Check. Mist, jo. Clear, jo. Wind, ah, mirë. Që, perfect, shipe. Ta marrë mi lasonjen se përna ftu e ta pet, merre. E, tullna dhe t'hajna. Ullu. Njam. Uo, t'bon fmirë, mërë. Uo, t'bon fmirë, uo, vlaçko. Uo, t'bon fmirë, bë. Aja, dhe pak, aja. Aja, mërë, qa është. Dhe bon fëmir. Ta është ku me lonë, këtë tëpsin me lonë qëtë. Qa të i pelojna dhe pjafus mi gjumë. A, pet ftof të bon. O, zët, a shdo natë po të ka me shtin drunga. O, kush me shku mërë tash të pusht. O, kush me shku të pusht, bën nëna. Jo, be, qëfar pun koka, be? Okej, okay. Shipe, tash e ka njës ka pak me më friksu loja, valla. Po më thët, pi thëm, më ke dhonë sulm në zemër, ke tut. E di po thët që vetën me punu këtu, tut është. Qësh e ki emërën, pi thëm? Jo, kush jeti? Nuk ka lidhe po thët,
me bën të madhe këto. Unë jam një puntor, po thot jam kon tu punu, po thot për radi, këtë kullën e radionit këtu. E, po thot, kum shku çdo kanë me kontrollu te këto kullat e zjarrit me këqyra apo dojnë najsen, mos ka ndonjë problem. Pi thama gjithmonë ti punon kaq vona. Çdo deal po thot mundona sa ma i hap të më kon. Po thot na duhet me e siguru që çdo mesazh më shku në vend, on çashtu, pi thon po. Mirë po po thot, disa zjarre duhet me u hop, me u ndis, po thot, ason që ashtu ha? Qatë zjarin është e përmen që e kumëna lune ma irët, pi thamë, qkaj t'u thonë? Natyra po thot, i ka planet e veta, disa gjona s'mujnë mu kontrolu, po thot, sa do që na e munoj na fort. Ok, pi thamë shipe shina... Ma vonë, qau. Natën e mirë, po thot. Shpresoj që flenë mirë. Natën e mirë. O, be, qa shkason po mujme. Që ky njeri, po thot, më ka friksu shumë. Mësosh për që ky njeri që e kum po njerë që atje po është e shipe, a e manin men? Që e kum po në fillim me dylbije që thoi shumë këshyre, adin kur kum shuar pinaltit. Do po shipe që kjo është, si jam fërt i sigur, po... Bile diren, nale flashlightin. Len këto që tu meri drunt. Shtin drunt. Qiti gjasolin ka pak. Qa ashtu. Qa ty meri një file që britit. Edhe... Qa ja. Ta shfutja qëm. I see the smoke coming out of your tower. Don't tell me you're not in there. Konori më tha, jem të e po një ty më tha, që anë të orë pi kullës tonë, e mos më thuj që si e që aty ti. New guy. A e? You there? A e aty. Okej. Okay. Po, po, këtu jam. You copy now. A e këtu, pi thamë po, po, këtu jam. Finally. I've been trying to reach you for a while now. Where have you been? Sku mujtë, pa thot, ko gja një ko me fol me ty. Qysh je? Pi thamë, kesh me morë po është drunë. Po thot, qaq, okej, okay, adin, po thot, shumë je vënu. Pi tham, e po është një puntur të kullës të radionit, që më frikësaj qaj. Ran into who? Po thot, je taku me kën? Pi tham, një person që po punojke në përkësi kullat të radios. Is this about yesterday? A je të full për ditën e djeshme, a? Pi tham, qka? You trying to yank my chain now? Qka je të full? Në qatë kullën e radionit po thot që je ti, aty po thot nuk ka puntur mu. Nuk ponën kërkush, që i bjen, qaj njeri shipe që më ka folë më push, që ka thonë jam puntur i këtyn e kullave. Nuk ka është puntur. It was closed down years ago after a lightning strike fried its systems, and its repair cost was deemed too costly. Ska po thot mu, pasi një vetëtim po thot i ka... sulmu këta sistemat po thot ka kushtu shumë për main rage, kështu që për çato s'kam punu mo. Its repair day was postponed until the next big funding, which is no time soon. E pi thëmune tash, e me kënë kon full pra unë që aty posht. Look, if what you're saying is true, it could be another one of those goons playing pranks on you. Në që se e tu full, për thot për një me dikon që ke full, ka mësë josh në i kush që po bën prank. Pi thëm, po aj ma ka dit emrin mu. Qysh ta ka ditë emrin, po thot, a jetu menu qajt ka një ty të fol? Pi thëm, si jam i sigurt. Either way, disguising as a staff member is strictly forbidden according to park guidelines. E, regullat e këti vendit, po thot, janë se në qëse dikush, po thot, shtirët, kinë se është punëtor, është kunder ligjit. Dhe me thonë qaj push që tha janë punëtor, pa u konë punëtor. Next time you see him, get his information, or take a photo. We need to figure this out. Okej, okay, erën tjetër kur ta shep, po thot qiten foto atë personin, edhe më kallëzo mu, po thot unë e miro me ton. Pi thom okej. Okay. Anyways, I'm seeing that you've opened hour 12. Natën e mirë, po thot, okej. Okay. Oh my god, natën e mirë. Oh my god, shipe. Oh, zoti mal. Ma shtu bon, dishka shumë...
Çdo ditë po thot, më ka një far frike. Në qatë not po thot, kur flejta, i kom thonë vetës që duhet më adaptu në më me këtë vendin, adin me umsu më, që po tutna duhet me e këtu të se thjesht. E, që ta sëna që i kom po të kjim pylli po thot, nuk kanë qenë të mën, mirë po aja kanë ndryshu së shpejti. Ora, nota, pas 2 neteve, aha, pas 2 neteve, me njerë, jo nese mit pas 2 nete, ora, nota i mëromjes. O, ja ka njës shi, me ro. You guy, you got a minute? Ej, aja aty, po më thot kjip, jë thamë po. Well, good news. Just heard from the HQ. They say we've got a new system update on the computer. E kena, kena mor një update të rinë kompjuter, po thot. They just wanted me to let you know. They say it's an important security update. Është diçka e mirë për sigurimin, po thot. No more snoopers, I guess. Ska po thot mo që të vinë njerëzit mo që ashtu, nashta për me ishtin kamerat. Okej, ka orë një update i ri, ha? Da me thonë, shipe, t'ja bëj help. Ajo, t'ja bëj update. E shkruje po thot kodin e update-it. A, qëfar këtë mërë? E, vesh pak, do të me shtip që u pëdëm duket. A, që? Që, shipe. E, kodi është 4-3-4-6-10. A, a muj me bë kopi? Vesh pak, shipe, ta shkruj në telefon, okej? Okay? Ta shkruj shipe në telefon se nuk e di, ako me mojt në men, se s'kam ku me shkujt për nëryshe. Ta me thonë, 4-3-4-6-10-8-4. Okej? Okay? Ta shna ja bojna update. Shkuj update, mërë pëtol. Update. Kodi është 4-3-4-6-10-8-4. Yes! Shkruj... Oh! Shkruj e po thot... A, që mërë kuj pas në këtu naltë ndo këtë? Shkruj e po thot tash active line, vesh pak. Active line. Cila është active line e mërë me shkrujt. Aha, do të me shkrujt njënë pichetyn, a? 10-4-5. Sa është po thot aja? 5-4-1-6. As kjo 5-9-8-7. 5-4-8-7. A, që që kja po bojnë ka? Okej. A, në arë një update i ri. Që po mërë? Që më rruj ma unal? O, shipe. O, shipe unal rruj ma. Që ky update-i e pëska bon, mëso është update-i keq mërë? Vesh pak, me kën me full mërë unë tash? Të fullin me kën, o, u pëska nëll rrëjma krejt o burë! A, duhet me shkuat e posh me prun rrëjman! Oj non, do të me dhez agregatin, a? O, zot një mom bre! O, zot një mon, bre. O, kuku. O, isha Allah bëna gërgati. O, zot. Generatori s'ka benzin. Aha, duhet me shku me marrë nalë benzinin. Vesh pak. Që tonë? Oke. Inshallah është që ky shipe për me qitë benzin. Edhe pse nuk e di. A është që ky? Ik ma shpet. Duhet me shku me bo shurra para se me shku nalt. O shurra në unën ta. Bëna mër shurran. Bëna mër shurran që tu. Se mërë s'pe bënë mërë shurë, a? I really had to pee. U ka ndosh me e bënë shurën, po thotë, po se di pëse sot e bënë. Shpak, a, që mërë kukur ka kjesen, ja? A, bëllë dhe dhe dhe.
Bëne më shumë rënë. Shpak, që ka sonë. Shikane shipe mikrofonin ku po ma qetë, ku përri. Pse mëre? Nuk e di. Pse po ma qetë mikrofonin? Aaa, po mu ishe alë që tu me ufshia, qka? Okej, okay. Merë tash këtë senën. Adhe këton, ecë tash. Oj, non. Qka u bo mërë? A, kinë se këmë shku me fjetë, a? Pas një jave, një jave pas kanë kaluar, koha ishte duke kaluar. Generatori po thot ka qenë në përpunim, është po i prisht. Që do me thonë, une u ka ndosh vetën këtu me nejtë pa rrym. Ska pas as flok po thot, se një vetëm është që kun full me konurin dyrë në ditë. Që aja ka qenë dita e funë që kun full me tonë. Deri sa kun full vesh me vetën, më sani. Ora 2 e gjysë i natës. Oh my god. We got another one. E kina edhe njo, po thot kjo konori. Konori po thot e kina edhe njo. I know it's late, but you're gonna wanna see this one, Jack. E di po thot që është vojnë, ama duhet me e po edhe ti që ton pa tjetër. Jack, I need you to wake up. You copy? Oh, më ka thirë Jackie, vish pak? Më ka thirë Jackie, okej? Okay. Jack, you copy? A je këtu, po që këtu jam. Okej, okay, s'kam shumë energji po thot për me bo këto tash. I've been here busting my ass, working on that old piece of garbage generator. Jam të marrë po thot me generatorin, me agregatin. And now I'm seeing this. E tash jam të e po që ton. See more smoke to my west. Looks like we got another camper. Jam të e po thot edhe një flok tjetër po thot qasi si ma ire. Appears to be in your sector. Do you see the campsite from your end? Onsh po thot ka ona jote, a mund është me e këshyrë. Një flok, ka una jeme, vesh pak. Ta marrë flashlightin edhe dylbijat. You know what? A e din qka? I don't have it in me to deal with this crap tonight. I'm gonna let you deal with this one. Unë s'kam nerva po thot mu marrë sonte me qiton. Për t'lon ty po thot mu marrë. If they don't run away this time, take their photos and IDs. Në që se mund është po thot merja dhe leto njoftimin e që aty në edhe mi qënë foto. If things get worse, don't hesitate to call HQ. Në që se gjonat nuk shkajnë mirë më sara me e thirë bazën, po thëtë përëndim. Update me tomorrow morning. Okej. Okay. Do me thëmë i shpak, talon flashlightin që të... Talon, ade. Një flok, po thëtë është të bon dikun. A bën me ditë ku është qaja flok, be? Një flok, më sa është ka una tjetër? Oh, që! Që e shipe! Që! Oh my god, shikoni do njerëz me maska. Do një... Qe, shipe do njerëz me maska, që ku janë ti djeg njerëzit. Foto me qita. Okej, okay, duhet me qitë në foto. Oh, më kanë po. Më kanë po që... Oh, janë tuar të une. Pasha zotin e kanë po që i kum qitë në foto. O që njoni ku ka të orë për pjet. Oh my god, shikane shipe. Shikane a i burre ati posh ku në të orë nalë të une. Shikane, oh my god, fshiu që të posht. Oh my god, kumi nër krevet, s'bën me fuj, së që mikrofonit.
Tash e kom pas momentin për me vrapu, po thot. Tash e kom pas momentin për me mujt me ikpi këtu. Ha? Oh, më kapo, më kapo, më kapo, më kapo, është të njek për masë në Shqipe. A mu i mu fshet që tu? A mu i mu fshet që tu? Mujta me ik, mujta me ik Shqipe. Dhe me thonë që nina e këm kerrën, apo? Që nina të pusht. Që nina. Okej, okay. Kinë se Shqipe une kum rrinë tash këtu. Jem shumë i friksu. Ashtë e mbyllë, po thotë. Ik, ku me shku, ku me shku, ku me shku, ku me shku? Ku me shku, Mar? Pasi që adrenalina më ka kop në trup, po thot. Une po thot, ja ku më shkel gazin sa ku muj deri te një vend tjetër. Jem kon pa frym, po thot, i ku më thirë me njëra ta dhe ku më thirë në bazë. Miqi po thot më ka thonë, hey Jack po thot, çdo kush prej neve kush punon këtu po thot janë ismu tranu ka pak. Ditën tjetër autoritetet po thot jenë mlel edhe e kanë hetu. E kanë po po thot që kur gjon s'ka poste ky mali. Kërkush po thot si ka besu story tem. Kret po thot e kanë refuzu, e kanë ignoru. Miqi po thot më ka thon shefi që më ka qun pun, më ka thon vetëm këshyre flakën ti. Pisha ti momentit po thot u kon momenti funit që une kum shku në Malmo. Alo po thot sa të kësaj dita alo e kam një rënsin bark prej tutës. Edhe pse disa vite kanë kalu po thot unë alo e moj këtë historin trun, e moj në men. Familia jam e kanë menu se une e kum marë familia jam e kanë menu se une vetëm e kum thonë këto pi vetit. A nuk e kanë ditë që për një me më kanë dohë që kja. Mirë po unë e di se qka kum po. E vërtet ose jo, pas errësirës, ky pyllë po thot është i frikshëm. Që ose dikush për juve po thot shkanë në malë, ju lutëm kini kujdes. Dhe me thonë që ta shqipe që përishini që ta fjallet jenë për qati djallet që kam bjetu. Djalli vërtit, një të reale, që për thot që të sturin. Oh my god, që farë sturi, oj shqipe. Më ka njërësit për frikës, shumë më ka një frikëshëm. Që? Oh my god, shqipe. Na, bra. Ku vlo shumë një loje mira, e dhimshme edhe ekstreme frikshme o burë. Nuk e kini ide në Shqipe. Qaj Shqipe, me mozgë dzes, kish mujt më me mkop zdisa herë. Amo, ja kena dojtë të qysh. E që ton Shqipe, që ka na ka ndodh neve të që ke loje, onë që ka i ka ndodh gjekit një të reale që kuj poska ikpi që ty një njerëzve me mozga, në malë, edhe e ka thonë që storin. Unë Shqipe ju kisha thonë shumë një loje mirë, valla, komën si Shqipe me lonë ka një like qëtë video. Lene Shqipe ka një like se ja flinë për qëtë lojë, pasha zote. Kush se bën like, nuk e di vla, dikush nështë nuk e da këtë lojen. Unë e për veti një loje me një kuptim shumë të mirë, këti djale Shqipe mu i mi thonë këti gjekit që
Vjen mirë që kesh potu e, ko gja pos ke hik. Amo, shipe një story shumë interesant. Na shipe po e presom, kur del epizodi 5, nuk e di kur del shipe. Na shta mas disa muajve ose mas një viti, po apet, beset që ma pak se një vit se shumë shpejt pi bëjnë lojat. Kështu që shipe kaq ka qenë kjo loj, një loj shumë e bukur. Më kalzani krejt komente, që ka menen ju për qëtë loj, like, comment, edhe më sarën shipe, ju lutë me e bo subscribe. Kush e ka po qitë video, më bëni subscribe me 2-3-4 telefona, sa të muni, ka që ka qenë, like, comment, subscribe, e edhe mirë po.